gjithmonë te e bukurat e naturale. Sidomos duke qëndruar tek natyra. Jam e tepër. Nuk jam tepria ka mrekullin, nuk jam tepria. Vajzat janë rrit tashmë, ke krijuar këtë raport miqësor me to. Të paktën arrin ti këshillosh në formën që mos dukesh e rrept, mos dukesh si as i mami e rrept, por që ti këshillosh në rrugë se çfarë ndoshta është më e mira për to. Sado që unë i këshilloj vajzat e mia, është ta thosh edhe është pak e vështirë kjo kohë se ata bëjnë po. Ka herë dhe gjojo. Nështë ta kena kena dhe nështë, dhe i kena harrua të gjona. Por, e mira e tanat të mirave është unë merën vesh me sime ta. Unë dhe me thanë, nuk kam nëmi me folë. Me fmit e mi, vetëm i shofë, e kuptojnë që së është diçka në regullë, edhe, okej, okay, bëjmë. Dhe me thanë, nuk ka nevoj me, nuk e zgjas, ja, unë kësha zemrën, nuk është se e zgjas me him e diskutu. Pesa i kur është puna e që merën në familje, me diskutu, i marri fjen vedi, se s'du me rëndu edhe nanën, se edhe nanë si vjen zori mi bërtit fëmive. Por, nana ka i të mirë që asirë nuk më ka nërhy, nëse unë i flasë vajzëve diçka, ajo ka majtë pozicionin e vetë si nanë. Ka majtë, ndu me thonë, nëse unë i kam bërtit, ajo nuk i ka thonë, hajde të nana t'i pusë nana. E ka lanë me pasat, me më ka leju mu me pasat autoritetin temë si nanë, edhe është gogja rritja. Edhe e falendërë shumë për te. Nana është kyçi kryesor i edukimit të fëmijëve të mi. Se unë nuk kam pas kohë. Unë s'kam kohë ka herë me shku në takim me prind. Edhe më vjen marrë ka herë. Sa kanë arritë mi thonë vajzëve të mija është motra madhe, i thoshin për mu, se dishin se kush ishte nana. Nga që isha unë, i thoshin është motra madhe, jo i thoshin është mami. Sepse nuk më shqipshin. I kërkojnë ndjesë edhe profesorëve, liceut në Tiranë, që nuk kam kanë shumë e gjinshme, por mendoj që është justifikueshme. Po megjithatë dukesh e emocionuar dhe dukesh sikur e ndjen një lloj faji për këtë fazë. Absolutisht po. Absolutisht po. Kush ka fëmijë kupton. Kush ka prindë kupton. Kush si ka inshallah i bën. Edhe e arrin me pas këtë emocioni. A, dhe shumë se anisë, dhe shumë se bo. Me që datë janë emocionet të bukura. Kam primje për muzikë? Po, të dyja. Nikita është për klarinet dhe për piano. Por para se të kalojmë te kjo, çfarë të emocionon më shumë? Çfarë të mërzit më shumë gjatë kësaj faze që e keni kalu bashkë? Nuk më mërzit, i kam kalu mërzinat. Nuk është edhe jena mërzit me kohë dhe tash janë akumulu edhe qajmë kote zimë se qajmë. Ose mërzit e në kote, ose përtasim kote zimë se përtasim. Ne si në mësu nërë me që uzanin, tash ka arë tjetër kohë. Po tash është vonë për ne, për brezin tem. Tash është koha fëmijëve tonë. Me tregu mos pëlqimet me tregu, I think I'm okay. Jam shumë okay. Me gjitha t'je me fatë, definitivisht. Po, falem nërë zotit. I ke dhe urojmë po ashtu që gjitha ta kënë rrasin të aprietojnë ndjesin e nanës. Adirine, po amino, zot gjithi shalër. Gjerdani ma i bukur që fëmija mund t'ket. Që nana mund t'ket për fëmi, me pas krahët e fëmis, me të rëthon. Ose ideja që ta venë, nuk e di pse çaj sa e vjen në misione, po nuk e di pse shumë ndoll. Zakonisht ju i gjeni mi bani këto pyetje të bukura. Ne s'na ndodhen edhe çdo ditë, po me prind tjerë i na mësu. Na bë, nëse as na shef kush. Nëse edhe çaj ti nxesh. Nëse edhe mungesa. Por zoti e gëzon çdo prind. Nuk është të thonë është i martuar as beçar. Kush dëshiron mu bë prind, zoti e gëzon. Këta lëgëzimit. Është në fakt thonë që është ndjenja më e bukur në jetë. Ishim tek vajzat, tek prirja atyre për muzikën. Pa, Nikita është klarinetiste. Uroj të bëhet, ja për shtesa e profesorat, të bëhet e aftë. Nikita është vajza madhe. Edhe pianiste. Atëherë, po formoj ka një brand muzikor për në familjes. Mendoj që bo, mendoj që i kam do kolekt mi që më vjen keq me i thanë, po edhe pak të ju zjarim pensionë. Vishaka, i kam tonë të mërkullu shumë. Dresa Chanel është për viol edhe për piano. Te dyja ka në za për me knu, po si duket, i është mu shmenje për momentin mos me knu fort. Se e ka në hope, fëmija janë këshu. Ndikohen pak nga shoqënia, por... Mund vi një fazë që mund të apërcirë edhe në do t'i la në qefin e vetë, sepse 35 herë ka ndru profesion. Dëshira, dhe më dhe në mund kemë blitë 35 vegle për njënë, e një 60 për tjetër, kështu që nuk e di sa la se ku janë, por i shala dikun kanë medal. Diko të nalën. Rëndësi ka që ata flasin edhe ne kena arrim me aplëtsu kushtet pak dhe sa të pak. Nësë kena pas mundësi
Zoti është i madh aty ne ja, ja u plotson. Është. Se kok, kokush punon siç e Zoti për ta. Ele, unë gëzohem shumë që mbi gjitha je shumë e përmbushur, aktualisht në jetën tënde, që je shumë e lumtur, sepse ke shumë njerëz përradh që të duan. Unë falenderoj shumë që ke qenë sot në studio. Faleminderit shumë, Adelina, ishte knatësi, edhe pse me një mi kërkoj ndjesë edhe njerëzve që sot s'kam mujtë me kenë.